Gufi, po flet narën e gabuar të telefonit për sëri. Përshëndetje, Miki. Jam Gufi. Po, pra, shumë e vështirë për ta gjetur. Po, ishte i qik, duhet të thoje që duhet të me qërë në aeroport nesën në 6 të mëngjesit. Në 6 të mëngjesit? O, Gufti? Po, dhe me ke një borç. Tu kujtot kur të ndimova për e shumë vitësh në burg? Faleminderit që më ndihmove, Gufi, ta kam borç. Oh, s'ka gjë. Mik, si shtash, unë ta kam borgj, edhe nëse do të më duhet që të qoj në 6 të mëngjesit për në aeroport. Në regull. Qfar është një aeroport? Oh, me të vërtet, unë vdes që të qoj në aeroport, Guf, por ora ime digitali nuk punon. Hej, Miki, mos më do të nxjerrësh bishta, sepse ato ditë i the. Gjithashtu, Gufi, edhe nëse të nxjerr bishta ti më thuaj, edhe nëse them ndonjë justifikim sikur gjasme, ora ime digitali nuk punon. Në regull, qfar është një orë digitale? Oh, sa keq! Dhe me qëse ora jote nuk punon, mund të marrësh orën time. O, zot, rrafsh, miru pafshim, Gufi. Ore bezdishme. Mirë se erdhët të dashur miq në Radio Tok. Kanali televiziv TikTok. Dreshin. Këtë uur pa dashi këtë post, kështu që me duhet ta kthej një herë tek ty. Tani mbyllën si se do të më çesh në orën 6 të mëngjesit në aeroport. Natën e mirë, Miki. Do ta largoj sa më larg këtë orë.
më çesh në një çesh me gjesin në aeroport. Që Gufi në aeroport. Hey, Miki, faleminderit që ma bëri këtë nder. Asgjë, të lutem. Le të vazhdojmë tani. Në cilin aeroport do të shkosh? Është hapur një herë këtu afër, që është rrugës drejt. Po ti ka shlarg e pata që më thirrën. Ishte më e lëvërdishme. Po kim që pati?